Kur djali i ka pas 2 vjet, e vrejsha që tentoj ke vazhdimisht me qëndru vetëm, nuk bashkve prejke me fëmijët e tjerë kur shkojshim dikut ndë një kandi lodrave. Mandej, provojsha me thirë në emër, po nuk u përgjigjke. Gjithashtu, kur provojsha me kriju kontakt me sy, me shikun sy, me komuniku, nuk reagojke, do me thonë gjithmonë shikimin në sy e shmangte. Filova pak me u shqetsu, po gjatë diskutimeve me burrin ai thëjke që jo se nuk ka mundësi, është mirë, është normale, po kur i boni 3 vjet, vendose me dërgu për vlerësim. Vlerësun thanë që ka shenjat autizmit, po është ende i vogël, do me thonë që me sjell një përfundim, po si do që të jetë, na rekomandun që duhet me fillu me stimulim. Filloj terapia stimulimit, për cilën jemi tepër falenderus, për terapistën e cila punon me tepër për kushtim e djalin tonë. Ajo mundohet maksimum që ai me u shkathësu edhe me u kyç në botën tonë. Terapia stimulimit për djalin nuk i ka ndihmu vesh djalit, na ka ndihmu edhe neve shumë si prind, me pranu djalin tonë, me kuptu botën e ti, edhe na ka ndihmu që na me qenë gjendje me mbrojt një farfor me djalin ton në pranit gjithve. Në ka ndihmu që edhe raportet tona bashkëshortore me u përmirësu për shkak se ne kemi kuptu shumë për gjendjen e djalit. Gjendja e tij shumë shpesh ka qenë shkaktar i shumë problemeve në mes nesh, sepse nuk jemi pajtu shumë shpesh, edhe po arsyeja kryesore ka qenë rezistenca që na kemi tentu si prind me e bu për me pranu një realitet t'il. Por nëse je prind edhe shef shenjat e fëmija jët, mos hezito, sepse nuk humb asgjë nëse e bën vetëm një vlerësim. Çdo gjë e filluar me kohë ka më shumë rezultate. Pranojeni fëmijën e juaj çashtu qysh është, pa e gjyku, pa u ndje keq, se cilit mundet me nëndodh, mos e lejoni që fëmija juj mos me u trajtu për shkakt para gjykimeve që ju i keni, po ashtu mos lejoni që gjendja fëmis juj me i prish raportet e juja familjare. Qregullimi i spektrit të autizmet është një qregullim kompleks neurozhvillimor, i cili ndikon në ndërtimin e marrëdhënieve sociale, në komunikim, por gjithashtu edhe në sjellje. Quhet spektër për shkak që ka një gamë të gjerë të simptomave, gjithashtu karakteristika të shumta të cilat pra dallojnë nga një fëmijë tek tjetri. Disa nga simptomat e çrregullimit të autizmit janë vështirësitë në krijimin e marrëdhënieve, vështirësitë në komunikim, lëvizje të përsëritura apo lëvizje stereotipike. Fëmijët me autizëm gjithashtu janë të ndjeshëm ndaj ngacmuesve shqisor, si për shembull ndaj zhurmave, ndaj dritës. Gjithashtu kanë vështirësi për të pasur kontakt me sy, nuk arrin të kthejnë kokën kur thirrën në emër dhe simptomat të tjera. Prindrit dhe edukatorët janë ata që kalojnë një pjesë më të madhe me fëmijët, prandaj janë të parët ata që vrejnë simptomat që u përmendën më lartë, dhe si rezultati kësaj janë të parët që i referojnë pra fëmijët për një vlerësim psikologjik kryesisht tek profesionistët e fushës, në këtë rast tek psikologu dhe logopedi. Pra në rastet kur simptomat fillojnë të bëhen të dukshme dhe të ndikojnë në funksionimin jetësor të përditshëm të një fëmije, është i rëndësishëm pra vlerësimi edhe intervenimi.
Ajo që është e rëndësishme me theksu është që prindrit edhe edukatorët asnjëherë nuk duhet të jenë ata që e vendosin diagnozën, për shkak që shpeshherë mund të dërgojnë në diagnozat të rrejshme, në diagnozat që nuk janë të vërteta. Nga njëherë, simptomat që u përmendën më lartë munden të shfaqen edhe tek fëmijët të cilët nuk kanë një diagnozë të tillë. Pra, shfaqja e një diagnoze që përfshihet tek fëmijët me autizëm, nëse qëndron si e izoluar, nuk do me thëmë pa tjetër që kemi të bëjmë me çrregullimin e autizmit. Gjithashtu kemi dëgjuar shpesh herë që vaksinat janë një nga faktorët që shkaktojnë autizëm, mirë po ajo që duhet të potencojmë është që nuk ka një evidencë shkencore e cila e mbështet këtë fakt. Gjithashtu problemet me vonesat gjusore nuk do me thënë domosdoshmërisht që kemi të bëjmë me spektrin autizmet. Gjithashtu vonesat gjusore mund të kenë të bëjnë me problemet të tjera, si që janë mutizmi selektiv, që regullimet artikulimit, vonesat gjusore dhe shumë situatat të tjera. Për këtë arsye është rëndësishme që diagnostifikimi mos të bëhet nga personat të cilët nuk janë kompetent të asaj fusha. Teknologjia ka marrë një rol të rëndësishëm në jetën e çdo fëmije dhe një nga shkaktarët që një fëmijë mund të shfaqë edhe simptoma të autizmit pa pasur një diagnozë të tillë është edhe përdorimi, pra qëndrimi i gjatë përpara ekranit. Të qëndruarit në një botë digjitale i largon fëmijët nga bota reale, për shkak që kanë vetëm një tablet përpara, një ekran përpara i cili e bën të pamundur që fëmia të krijoj marrëdhënie sociale, të komunikoj me të tjerët dhe të zhvilloj komunikimin. Për këtë arsye, prindrit kanë një rol të veçantë në rritjen edhe në zhvillimin e dur të fëmijëve. Është kryesore që fëmijët deri në moshën 2 vjeçare të mos qëndrojnë përpara botës digjitale, përpara një bote që nuk është e prekshme për ta. Ndërsa, pas një moshe të tillë, qëndrimi të jetë me prezencën e prindit apo kujdestarit apo kujdo qoftë që është i pranëshëm aty me fëmijën, për shkak që fëmijët është krejtësisht e lehtë që të ekspozohen edhe ndaj përmbajtjeve që nuk janë të pranueshme për ta. Prandaj prindrit duhet të jenë vigjilent ndaj këtyre çështjeve, edhe në rastet kur fëmijët do të ekspozohen përpara televizorit apo telefonit, është e rëndësishme që të stimulohen në gjuhën që flitet në shtëpi dhe në gjuhën që flitet në kapsht. Gjithashtu, është e rekomandueshme pra po e potencoj përsëri që në rastet që vrehen simptomat të tilla të merren këshilla nga profesionistët. Pasi të bëhet vlerësimi, mund të konstatohet nëse fëmija pra ka nevojë për shërbime të terapisë së sjelljes apo edhe logopedike, apo të dyja bashkë në kombinim, për shkak që një çasje multidisciplinare është shumë e rëndësishme tek një fëmijë.